Kryesuesi i Kuvendit Komunal Antigona Bityqi për sot ka ftuar mbledhjen e jashtëzakonshme të Këshillit për Politikë e Financa për të shqyrtuar rendin e ditës me një pikë të vetme, shqyrtim dhe miratim i projekt buxhetit për vitin 2025 dhe parashikimet për vitin 2026 dhe 2027. Në këtë mbledhje ishte edhe nënkryetari i komunës Kujtim Gashi dhe morën pjesë 9 anëtarë të këtij komiteti, të cilën edhe kanë paraqitur opinionat dhe shqetësimet e tyre. Në këtë projekt buxhet pak janë përfaqësuar kërkesat e kuvendarëve. Lidhur me këtë edhe në deklarimin e tij, kuvendari Karanfil Haxhillari ka shprehur këtë shqetësim të tij dhe sipas tij grupi të lëvizjes vetvendosje. Asnjë kërkesë e kuvendarëve të asamblesë komunale nuk është futë në këtë buxhet. Ky buxhet, së paku unë kam pritë që në këtë buxhet, së paku premtimet elektorale të kryetarit komunës me cilat premtime edhe kanë në pushtet, nuk gjindet as edhe një. Pra spaku të fillohet me ndonjërin për premtimeve të mëdha elektorale. Pra nuk ka as në nënkalim nga BVI-a deri te shtëpia e bardhë, nuk ka as projekt buxhet, kod buxhetor i cili parashë funksionalizimin e zonës ekonomike që ka dhënë shumë fjalë. Nuk shihen ato 1200 parkingje të reja të cilet po ashtu i ka dhënë. Nuk shihen as 10 fshatra turistik po ashtu si premtime. Pra, ky buxhet thjesht është një buxhet elektoral dhe shpresoj që të jetë buxheti i fundit i këtij kryetari dhe kësaj qeverisje, sepse përveç se kupzave asfaltit nuk parashihet as një zhvillim i mirëfillt për qytetin e Prizrenit. Lidhur me këtë mbledhje, kryesuesi Antigona Bityqi shprehet se edhe me preferinë të kryetarit të komunës që kjo pikë të ketë sa më shumë në dispozicion mundësi që kuvendaret të përgatiten dhe të diskutojnë sa më shumë për këtë, është të ftuar si mbledhje jashtëzakonshme, por besoj edhe në fund të shtatorit do ta kemi një mbledhje të radhës me më shumë pika. U diskutua rreth kësaj pike, të gjithë antarët e Komitetit për Politikë dhe Financa patën mundësi ta merrnin fjalën, gjithashtu edhe drejturi i financave e bëri prezantimin e këtij projekt buxheti. Dhe kur erdhëm të momenti, do me thonë që të hedhet në votim që ti rekomandohet mbledhje se cila do të mbahet me 12 shtator, pra ditën e enjte, kjo pikë u votua me 5 vota për, 2 kundër dhe 2 abstenim. Kështu që kjo pikë nga ana e antarëve të Komitetit për Politikë dhe Financa i rekomandohet mbledhje se cila do të mbahet ditën e enjte. Kryetari e ka pa të arsyeshme, se ju e dini që edhe vitin e kaluar e kemi mbajt por në të njëjtën mënyrë, pra në mbledhje të jashtëzakonshme, dhe kemi diskutuar, kemi menduar që do të jetë më mirë për shkak të hapësirës kohore që do ta kenë anëtarët e kuvendit, gjithsej që jemi 41 anëtar, dhe që ta kenë në dispozicion kohën aq sa ka nevojë që të diskutohet ky buxhet. Pra arsyeja ka qenë që ta kemi një kohë sa më maksimale për të diskutuar buxhetin, dhe natyrisht ne do ta kemi edhe mbledhjen tjetër të rregullt në fund të muajit shtator, ku po në atë mbledhje pritet të kemi gjithashtu shumë pika të rendit të ditës. Kjo pikë është diskutuar nga të gjithë kuvendarët, ku edhe janë dhënë sugjerimet e tyre dhe së fundmi me 5 pika për, 2 kundër dhe 2 abstenime. Kjo pikë i u referua kuvendit që të ejtën të mbaj seancën e mbledhjes së jashtëzakonshme me fillim nga ora 10.